Jag är det ajodita, per te hapur aj krahet, per te lidur me krychen, barimin e jetes, dhe birin njeriut, gjatë ngrenjes e mbremjes, mënden jetë madhe, mjereve u dorzohet. Mërni dhe hani, ja trupin tim leshoj për ju. Mërni dhe pini, ja gjakulli mund zbras për qithë që mos të harronim altarin e kryqit. Veni këte, sa të kjun të kthehem. Veni këte, sa të kjun të kthehem. Që ndajm në mbron ka reziku, mish krejtësin e trupi i krishtit, zhuritur janë buzet për kelkun shumë pritur, dhe gjaku i ti ka shihen e qjellit. Merni dhe shoj për ju, mërni dhe pini, ja gjaku e mund zbras për qith, që mos të harroni altarin e kryqit. Veni këte, sa të kjo kushtimi është zoti, shenjë dashurie, tharmi bashkimit, tër njerëzimi, i lindur nga duart, kërkon gjithë të mirat, parajsen la